Po shkoj deri në Shkodër se kam një punë. Nuk vonohem dhe kur të vi do I bie shkurt. Ky është komunikimi I fundit që ka patur me familjarët e tij përpara se të zhdukej në mënyrë misterioze në kufirin mes Shqipërisë e Malit të Zi, 54 vjeçari Rudolf Elezovic, shefi antidrogës së Ulqinit dhe Tivarit. Por prej 27 majt, nga zyrtari I lartë I policisë nuk ka asnjë gjurmë. Zyrtarisht pas denoncimit familjarëve, autoritetet malazeze kanë nisur hetimet, ndërsa I kanë dërguar materialet edhe palës shqiptare, përkatësisht policisë dhe prokurorisë së Shkodrës. Ata kërkojnë bashkëpunimin e këtyre dy institucioneve për gjetjen e Elezovic. Ngjarja mbetet enigmë dhe mbuluar me të panjohura ku nuk përjashtohet pista që ai të jetë ekzekutuar. Policia nuk ka dëshmi rreth lëvizjeve të fundit që ai ka kryer, ndërsa po kërkohet në ujërat e lumit Buna, mes kufirit shqiptar dhe atij malazez. Sinjali I fundit prej ku ka përcjell të dhëna telefonit I është në zonën e kufirit ujor të Pentarit dhe Reçit dhe prej aty nuk dihet asgjë më shumë rreth lëvizjeve të tij dhe se çfarë ka ndodhur. Përforcime se zhdukja nuk është rastësore, vjen edhe nga fakti se Elezovic sipas burimeve ka qenë duke hetuar një çështje të trafikut të drogës së bashku me autoritetet shqiptare. Rudolf Elezovic ka punuar për 6 vite si shefi policisë Ulqinit, ndërsa së fundmi mbante detyrën e shefit antidrogës për Ulqinin dhe Tivarin.